Admitem linë akuza është deklarata shkundrejt jush të vendimit tuaj të shpallur edhe në pak minuta më parë, është edhe zotin Kelet Ali Beaj, i cili citoi në një reagim të tij vetëm pak minuta më parë, deklaron se në vendimarrjen e sotme, Celibashi e ka të pamundur të ndajë opinionet dhe tifozërinë personale nga faktet juridike. Përpasoi vendimin i tij zgjat pa fund dhe pa arsye regjistrimin e Partisë Demokratike. Kemi një përgjigje të ndaj këti, ndaj kësaj akuze të zotit Ali Beaj? Që nuk të për... Nuk, realisht nuk të para përqeja që të komentoja deklaratat politikanëve dhe sinqerisht më vjen keq për qasjen e tyre. Dhe thashë dhe njërë dhe nuk do të vjen në përsëritje që të kun ato nuk kanë asnjë lloj efekti. Ajo që kam vetë të rëndësishme në gjithë këtë diskutim, është fakti që ajo vendimarje është tërësisht në përputhje me parashikimet e kodit zgjedhor. E bën të duket sikur këtu ka një qet të madhe, fakti se bëhet fjalë për partinë më të madhe të opozitës. Por nuk është problem as KQZ-ja dhe as komisioneri për situatën juridike në të cilën ajo parti gjenë dhe sinqerisht e them që kam gjithë keqardhjen për këtë situatë, por nuk kam asnjë mundësi për ta zgjidhur nga pikpamja ligjore dhe nuk është çështje e komisionit qendror të zgjidhje apo e komisionerit gjithë ky konflikti juridik apo kaosi juridik, sepse për aspektin politik nuk kam pse të komentoj. Do të shikojmë diku tjetër përgjegjësinë, po jo këtu tek unë. E them me dashamirësi më të madhe.